Mjekatam vazhdojnë me golgotën e tyre që përveç gripit sezonal të trajtojnë edhe pacientë prekur nga COVID-19. Mjekuam në rajonin e Pologut, Liri Dondisha në intervistën e javës për TVM2, thotë se javëve të fundit vërehet rritje peserishme i të infektuarve të rinj. Në bazë të përvojës së tij deri më tani, kryesisht infektohen të rinj të cilët virusin e kalojnë me simptomat e lehta. Disha thotë që mjekatam kanë ende forcë të mjaftueshme për të dalur në ndihmë pacientëve në nevojë, mirëpo apelon për kujdes dhe respektim të masave mbrojtëse. Tani, për shembull, un kam pas dikun 50 pacientë të cilët janë identifikuar me COVID-19. Varësisht prej mjekëve, domethënë ndonjë mjek i cili ka më shumë pacientë regjistruar, te ata paraqiten më shumë pacientë. Te un për shembull 4, 5, 6 ndoshta një javë paraqiten. Ndonjë javë nuk ka asnjë. Në pyetje nëse mundën mjekëtan që përmes telefonit të vlerësojnë gjendjen shëndetësore të pacientëve me COVID-19 dhe të njëjtë të kurojnë, Disha thotë se po, sidomos për rastet me pasqyrë më të lehtë të infektimit që kanë simptoma të lehta që mund të kurohen me antibiotik dhe vitamina në kushte shtëpiake pa patur nevojë për hospitalizim. Ne kemi të ndalume të shkojmë në shtëpi dhe të japim ndihmë për arsye se zakonisht rastet e rënda duhet patjetër të kurohen në spital. Për arsye praktike dhe për arsye të prezencës së njerëzve të kualifikuar, përveç kësaj, edhe të aparaturës sofistikuar cilat gjenden në spitalet tona. Sipas Dishës, e gjithë terapia e kombinuar me vitamina dhe antibiotik jepet për të ulur pasojat dhe infektimin e madh brenda organizmit dhe asesi nuk ndikon për të zhdukur virusin. Një pacient i shëruar nga COVID-19 nuk do thotë se është pasturuar nga virusi, sqaron Disha. Me shërim të plot prej COVID-19 në kuptojmë zhdukjen e të gjitha simptomeve të cilat kjo sëmundje jep. Do të thotë virusin një herë kur depërton në organizmin e njeriut, nuk ka gjasa të zhduket më, do me thënë aji gjithmonë vendoset aty, vendoset për gjithmonë. Mirë po, organizmi vetë kryon mënyrë për tu përballur me të. Ose mësohet që mos reagoj vrullshëm ndaj tij, ose krijon antitrupa të cilat nuk e lejojnë që virusi të replikohet dhe të bëjë dëm në organizëm. Disha është i mendimit se me daljen e vaksinës anti-Covid dhe vaksinimin e popullatës vitin e ardhshëm pandemia do të fillojë pjesërisht të zhduket.